Përshëndetje, unë jam Auresa Kusumi, jam 14 vjetë dhe jam në klasin e 9. Unë dua kur të rritëm, duat që të bëhem këngëtore dhe këngëtore ime preferuar është Dorota Dora. Shpresoj që kënga ime t'ju pëlqej dhe më në fund t'a klikoni. Është një vend ku une jam e rritur, atje shtohu fëmi është i lumtur. Haroj e këtë ditë të vështira, mos është qasë në jetën time. Haroj ato ditë veç kujtime, ku lotët më shkuan për vendin ti. Bye.